Ky Maslow pra ishte një burr i cili ishte ekonomist dhe po përpiqej në mënyrë psikologjike të shpjegonte se pse i bëjmë gjërat që i bëjmë dhe si motivohemi në jetë, pse e bëjmë një gjë. Pse dalun rrugës edhe eci rrugës, pse kjo. Edhe atje shikon tek të pestë nivelet edhe atë që thotë është dua ta përmend disa herë që në qoftë se nuk mbarove të parin diku të paktën 70% nuk i dhe do tek i dyti thotë. Do të mbarove të dyti nuk i dhe do tek i treti. Pra në qoftë se nuk e buk të hash, nuk mund të kërkosh të bësh këngëtar. Gjëra që në 2018, në 2019 tani, mbase nuk ndodhin vërtet, se ka disa si puna ime që janë majt malit, e thonë, më kam arruria, po kam dhe episodin e YouTube-it për të dërguar, se të dërgoj që ta hedhë në Google Drive, që ta marrë televizionin, ta luaj, e pas taj ta hap dhe në YouTube pas një jave, pas dy javesh, ndërkoj që s'kam hëngër buka akoma, për shumë, po ato janë gjë, rastet rralla në përgjithësi kështu është, po shimi njerë pas taj gjithdo gjë tjetër. Pra, e thamë, ato pjesën e partë të drekëndqit, që është, duhet kesh për ngënë, për të pirë, për të fjetur që janë gjëra të rëndësishme se zbën. Pas pjesës pa, fillon pjesa kati i dytë i piramidës. Hajde dalim që. Erdhëm në post, se në post mund të fyesh lekët falas, u jep të holla dhe t'japin të trasha. Vetëm lekët e tyre, jo eurot. Ti bësh monedat më dha.